Said. Pamje tregojnë tifozët e skuadrës vendase që gjemojnë në fush lojtarët e skuadrës Al Ahli. Një rip i krijuar nga forcat e rendit u përpoq të mbronte lojtarët, por siç jemi duke ndjekur edhe nga pamjet, një pjesë e tyre arritën të godisin në mënyrë të dhunshme lojtarët e skuadrës kundërshtare. Sipas asaj që raportohet nga mediat vendase, njëri prej personave që humbi jetën në përleshje i përkiste forcave të rendit. Të gjitha ndeshjet e kampionatit egjiptian u pezulluan për një periudhë të papërcaktuar pas këtij episodi.